Përshëndetje nga Beekeeper TV Ather, duke qenë se edhe koha është gripë për momentin dhe ne na duhet që ti bëjmë një kontroll sa më të shpejtë të mbretërive, duke qenë se kjo periudhë ka pasur dhe shira, kështu që duhet më patjetër me ja bëjmë një kontroll sepse nuk e dim se si do variojnë koha, moti, temperatura, gjithçka, edhe pa kontroll tek pleta rutin, ju nuk mund të kuptoni ose të dini se të keni informacion tek kosherët e tu te juja si ato po ecin në pjelluri, në polen, në ushqim edhe në zgjerimin e tyre. Kështu që kontrollet do jetë i shpejtë për shkak të kohës dhe temperaturave, se po frynë dhe pak herë dhe siç e dini bleta është problem që ta hapni në temperatura të ulta ose edhe në kohë që nuk është me diell, sepse e ka më të shpejtë pjesën e acarimit. Kështu që kontrolli do jetë sa më shpejt jetë i mundur. Ajo çka do kontrollojmë thamë dhe i herë, ushqimi, poleni, pjellja, si ka ecur kjo mbretëri. Siç e dini, ne kemi bërë zvendësimin e zgjoeve për një afati kohor 10 ditësh dhe ju mund të shihni dhe ndryshimin që mund të ketë mbretëria kundrejt zvendësimit gjojeve, si që shihni kjo ka ushqim si kornizë parsore. Dhe të keni kujdes gjithmonë të mos vrisni bletë këtu sepse do ju acarohet edhe mos të lenë që të punoni rahat tek mbretërit e juve, kështu që sa më kujdes aq më mirë. Vazhdojmë se cilën duke kontroluar punën. Si që shihni të vërniza dytë kemi pjellje ditore, por edhe ushqim. Nuk duhem të mbajmë shumë lartë bletën, sepse për frynë dhe pak herë. Një njëta gjendhe nga kjo anë. Dhe me kornizën tjetër kemi pjellet përlosura. Si që dini, këto dy mujt e arshëm bleta zhvillohet maksimum, kështu që kontrollet rutin duhet të jenë më të shpeshta dhe të kujdesshme, sepse duke zhvilluar bleta tenton që të ndahet në dy mbretëri duke krijuar çibuk ose larva mbretërore. Si që shihni edhe në këtë kornizë kemi pjellje të vullosur edhe të re, që do thot pa vullosur. Fri pak të nëcet. Ok, nuk është gjo. Dhe me kornizën tjetër, opa, të kemi kujtes ajet shiritat, shirita për varon, që absolutisht janë shumë të rëndësishëm. Si që shini, dhe në këta kornizë kemi pjellje dhe polen, gjithashtu kemi dhe pranin e pjellë më shkullore, që janë të rëndësishme për mbretërin në këtë fazë. Du të kemi kujdes gjithmonë të mos vrasim bletë në dy cepat ansore të kornizave, që mos në acarohet dhe të marrim punë sa më shpejt jetë e mundur. Dhe në këtë kornizë kemi pjellje të re dhe të vullosur, plus polen. Për mbretëresha s'pona e kapë syri. Të të keni parasysh do më thanë që mbretëresha në shmjë që ta shikoni, por
qofse nuk e shihni me kontrollin e parë, domethënë të kornizave, por shihni pjellje ditore që janë pjellje ose larva që rrinë në këmbë tek larvat, mos u bëni merak sepse mbretëresha është aty thjesht nuk ju a ka kap syri gjatë kontrollit. Flasim kur jeni në periudha kohë që temperaturat nuk janë fort favorshme për kontrollin e mbretërive. Sa në momentin që keni temperaturat përshtatshme, mund të kontrolloni edhe i herë dy herë nëse doni që ta gjeni ose shikoni mbretëreshën. Patjetër për ndonjë siklet që mund të ketë, ose edhe për moshën që mund të ketë mbretëresha. Siç e shihni edhe këtu kemi pjellje të re dhe pjellje të vulosur. Dhe të kjo kroniz kemi pjellit vullosur, mashallah. Mashallah. Të mund si është të rëndësishëm, sepse dhe veqen se dhe koha nuk është në favor ton, pleta mund të acarohet, shu që e kemi thënë dhe do të thejmë vazhdimisht që ty musi është asistenti me i mirë. Okej, okay, kjo garniza është me ushqim, mjaltë dhe polen. Pra si shtë thash, duke qenë se dhe koha nuk është e përshtatshme, nuk do rrim që ta shohim përsëri për mbretëreshën, sepse pam larva ditore dhe larva ditore na tregojnë që mbretëresha është në koshere. Një këshill, mundohuni që kornizat të lvisni nga 2 ose nga 3, sepse ekziston mundësia që mund të vrisni blet ose dhe mbretëreshën pa dashje gjithmonë, por që për ta eliminuar ose këtë pjesë mundohuni që t'i lëvizni nga 2 nga 3 që mos keni dëme dhe acarime në mbretëri. Dhe shiriti varros vendosim dhe kornizën e fundit me kujdes. Pra, si që pam, kjo mbretëri kishte 3, 6, 8 korniza pjellje, është në një rrugë të mbarë për sezonin e mjalit që po vjen, sepse është shumë e rëndësishme që në muajin e ardhshëm mbretëria të zhvillohet sa më shumë dhe të bëhet gati për katin e dytë, sepse është shumë e rëndësishme që sa më shpejt i vendoset kati i dytë, aq më shpejt bleta fillon e mbledh mjaltin. Pra, ky ishte kontrolli që i bëm bletës për sot, dhe është një kontroll i thjeshtë, një kontroll rutinë që nuk ju kushton asgjë, thjesht pa kohë, duke marrë informacion sa më shumë mbi mbretërinë e juaja. Kështu që bëni kontrollet të rutinë dhe kontrollet e vazhdueshme që të shikoni ecurinë edhe të bëni të mundur vendosjen e kateve në kohën, në muajin e ardhshëm. Ju përshëndes.